Zoti Kullor, ju thatë nuk kanë kushte apo nuk janë në gjendje, por kanë kërcënuar her pasere të paktën me bombën bërthamore. Shiko, kërcënimi bombën bërthamore është i kërcënimi për shojtë u njerëzimin, por nuk është një trimri, është një budallëk i madh. Se të kërcënoshme shduke në njerëzimit, nuk e di se çfarë fiton në punë. Lufta bërthamore është luftë vetvrase për gjithë popullin e botës, dhe për gjithë fuqitë që kanë bombën bërthamore. Që të jemi qartë, kjo nuk kërcënon askën. Do më të papërgjeshmëria, nuk është kërcëni. Qartë. Çështja është, në luftën konvencionale ti çfarë fiton? Ata kanë nisur një luftë konvencionale, si s'po fitojnë asgjë. Kanë humbur miliarda, kanë janë vrarë me qindra mijëra ushtar. Unë e kuptoj që për regjim autokratik jeta e njeriu nuk vlen. Patjetër, për Putinin, Putini nuk ka respekt për jetën e njeriu. Dhe këtu dallon perëndimi nga lindja, kuptimin politik. Në perëndim jeta e njeriu vlen shumë, absolutisht. Në Rusi mbasë s'vlen. Por jo gjithë rusët janë dakord që jeta e njeriu nuk vlen. Kurse në perëndim bien të gjithë dakord që jeta e njeriu vlen. Kështu që në këtë kuptim besoj që Putini ka këtë lloj papërgjeshmërie që ka vënë të konflikt. Në mbi të gjitha ajo që dështimi më i madh i dashur nuk është kjo. Dështimi më i madh është gjithë ambicia e Kinës, Rusisë, Iranit dhe Koreas së Veriut për një lëndë të ri botëror. Po ta shikoni në Ukrainë që është një test, është një mision qesharak i pamundur sepse perëndimi në gjithë kapacitetin e vet, ekonomik, politik, civil, ushtarak, teknologjik, industrial, është të paktën 70 vjet përpara për të barazuar me fuqitë lindore. Megjithatë, këmbgul zoti Kulluri, ju thoni që nuk po fiton asnjë Rusia, por ndërkohë ajo viza në hartë merr gjithmonë dhe më shumë në favor të Rusisë. Flas për katër krainat që kërkon Rusia plus dhe Krimen që ka marr vitin përpara. Po të shikoni, këto janë katër rajone që ishin separatiste, që ishin në kontroll kryesisht të milicive pro-ruse. Po të shikoni avancimin në këtë verë, sidomos që është folur për avancimin rus. Via ka lëvizur shumë nga dalë, dhe ka lëvizur në kohën, po them dhe një që kishim një vones të ndimave Amerikanë dhe Bashkimit Evropian ndaj Ukrajinës. Mos harrojmë një gjë, nëse Ukrajinësit fusin në lojë, po themi, avionët F-16, konfliktet e do marrë drejtime krejtësisht tjetër. Ne e dim shumë mirë për përsinë ajrore të avionëve të prodhuar përëndim. Që nga Rafaelet, më të shqiu francez, Eurocopteri, në anë tjetër, dhe të kë sabi suedeze, mos flasim më për F-16, F-22 Raptor, F-35, nga çdo pikpamje, që të jemi të qartë. Rusia nuk ka asnjë shans të sfidojë perëndimin, as në Ukrainë, as askund tjetër. Okay. As në det, as në ajër. Fakti po tregon dhe në tokë, ku kishin shifra më të mëdha, është një ushtri gati 10 herë më e madhe në shifra së Ukrainës, dhe përparimi është kaq i vogël, dhe ju e shihni si sa i dobët është mbrojtja kufirit rus brenda territorit saj. Atëre, a ka fuqi, duke ju rikthyer edhe një herë, pra ndërhyrjes tashmë të Ukrainës brenda territorit rus, a ka fuqi ushtarake Ukraina ta mbajë këtë territor apo është thjesht për destabilizim të Rusisë, për të treguar thjesht botës që kryesisht ky është një kufi që edhe thyet? Besoj që qëllimi kryesor është ky, sepse Ukraina detyrën kryesore ka të mbrojë territorin e saj, jo të pushtohet të rusë. Besoj që nuk është në kapacitetin e Ukrainës që të qëndrojë për herë aty apo të zëroj territorin, por që i kanë dhënë një leksion shumë të fortë, i kanë dhënë një mesazh shumë të fortë që nëse eskalon konflikti, mund të ndodhë edhe kjo dhe mund të ndodhë prapë. Dhe kjo është mesazh edhe për shumë vende të tjera që nëse mund të rebelohen në sferën e influencës ruse. Mos harrojmë që në kulmin e ofensivës ruse në pranverë ndodhi sulmi terrorist në Moskë. Çka tregoi që forca e sigurisë dhe sigurisë brendshme, jo vetëm ushtria, nuk janë ato që shiten si një shtet i fortë, me polici, me një shtet e hekur, me shërbim sekret të pathyeshëm. Se këtu në fakt, dështimi kryesor e kanë shërbimet sekrete ushtarake dhe civile ruse. Nuk kanë pasur, kanë pas zero informacion që ukrainasit do hynin 30 km për një ditë. Dhe mos harroni gjë, që janë goditur autokolona me mjete ushtarake ruse. I keni parë pamjet, besoj. Qartë. Mbi 15 mjete transporti edhe tanke që janë goditur në territori rus. Dhe nuk kanë pasur një reagim të shpejtë. Pra nuk kanë pas mundësi të reagojnë, u bë gati e sa ditë, u bë 24 ora për 72 orë, që kanë dhënë gjëra. Nuk janë në gjendje derisa transportojnë brigadën e tyre speciale nga Ukraina të çojnë këtu. Pra për 3 ditë nuk janë gjendje të reagojnë me një herë në skenarin e luftimit. Tha pak më parë që Ukraina ka për detyrë të mbrojë territorin e saj, por ndërkohë ndërkombëtarët i kanë ndezur, i kanë dhënë dritë jeshile, siç kanë deklaruar që ka plotësisht të drejtë të kundërpërgjigjet edhe në territoret jashtë saj. A e fut kjo luftën në një spiralë të rrezikshme tashmë?
përveç përdorimit të avionëve amerikan dhe raketave HIMARS në Shqipëri, të cilat nuk lejohet, SBAB nuk kanë dhënë okay për të përdorur, sepse janë paisi që kanë çuar ata dhe ata kanë çuar për të mbrojtur Ukrainën, nuk kanë çuar për të sulmuar Rusin. Pjesa tjetër e mjeteve ushtarake, komisionale, siç janë tanke, autoblinda, apo dhe dronë dhe paisje të tjera, besoj që janë lejuar. Është dhënë një vijësh, një okay, po themi ditë shitje nga Perëndimi, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse patjetër që edhe konflikti duhet mbajtur në kontroll të caktuar, sepse duhet luftë konvencionale. Pra është një luftë për cilë rregullat e cilës merremi vesh. Duhet dëgjuar lajme për shkakun që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë lejuar një atentat ndaj presidentit Putin, sepse dhe në luftë ka vija të kuqe. Ka rregulla lojë të cilat nuk duhet shkelen. Besoj se Rusia në këtë rast nuk e ka tekaluar vijën e kuqe, po them për të sulmuar fizikisht vetë presidentin e Ukrainës. Sepse nëse lufta nuk ka rregulla, pastaj kalon në kaos. Dhe kaosi besoj që nuk i shërben askujt. Prandaj quhet luftë konvencionale, pra luftë dakordsuar në metodën se si luftohet. Prandaj ka të ligjë ndërkombëtar lufte, si trajtohen burgosuri, si trajtohen viktimat. Sepse jemi njerëz, duhet me vesh, nuk kemi kafsh, jemi arsye gjeneracionale dhe morale. Secili ka pikpamjet, kuptohet, ëh? Po bien dakord, në vjet përgjithshme që duhet të ketë rregulla të caktuara të luftës.